Fondacioni Dorkas është duke rikonstruktuar 4 banesat familjeve në nevoj në fshatrat Barç, Zvirin, Leminot dhe Sheqeras. Financimi këture punimeve është bërë nga Fondacioni New Day Impact dhe Bashkia Malishit, me qëlim ndryshimin e jetës për 4 familjet përfituese dhe krijimin e një strehe të ngrohtë në banesat e reja. Sipas Viola Çekani, menaxhere projektesh pranë Dorkas e Eid Albania, deri më tani që prej vitit 2019 janë rikonstruktuar 19 banesa të familjeve në nevoj në të gjithë qarkun e Korçës. Këtë vit, edhe financimit të bashkisë Maliq, por edhe fondacionit New Day Impact, është bërë mundur rikonstruksioni i 3 banesave në bashkinë Maliq dhe një në bashkinë e Korçës, të cilat pritet të përfundojnë në vjesht. Rikonstruksioni i shtëpive është pjesë e programit Korçës për zhvillimin e integruar, një program me 4 komponente të ndryshëm, dhe njëri nga komponentët ka bëjë me fuqizimin dhe zhvillimin e familjeve në nevojë. Është një program që ka filluar që prej vitit 2020, 3 vjeçar, dhe ka elemente të tillë si formimi profesional, aftësimi i familjeve në themi drejtime të ndryshme, punësimi vetpunësimi i tyre. Sa i takon rikonstruksionit të shtëpive, deri tani duke filluar që prej vitit 2019, brenda këtij programi ne kemi rikonstruktuar 19 shtëpi. Në qarkun e Korçës, në fshatra si Sovjan, Qatron, Vërlen, Zvezd, Qesarak, Zvirin, Sheqeras e të tjerë. Këto janë familje dhe shtëpi që janë në kushte shumë të vështira fizike, pra dimri për ta është shumë i vështirë, sepse gjithçka që bie jashtë ndonjëherë hyn brenda është shumë ftohtë. Këto familje kanë dhe fëmijë, janë familje, janë dhe të moshuar të vetëmuar, të cilët ne ndihmojmë. Këtë vit ne rikonstruktojmë 4 shtëpi, njëra është në Barç dhe tre, siç e thash, janë në tre fshatra të bashkisë Maliq. Sa po ka filluar puna, ne mendojmë që në fillim të muajt e torë të jetë kryer kjo ndërhyrje dhe pa tjetër është knajsi e madhe kur shikon që jeta e këture njerëzve ndryshon, sepse strehimi është gjëja e parë dhe më rëndësishmja. Në fshatin Barç, familja Alex Merko është përfituese e njërës prej banesave që janë duke u rikonstruktuar. A i tragon se janë 5 vetë në familje, por deri më tani kanë jetuar në kushte mjaft vështira për shkak të amortizimit të tej skajshëm të shtëpisë. Jam i zotit shpis, i ardhur nga fshatrat më të thellat të zonës tonë, Panaricit. Gjena tonë ishte skandaloze. Aktualisht sa u filluan në shtëpit, e ishin kushtet të jashtë zakonshme, është për mbi jetes, jo për jetes, kuptohet, dhe duke parë të arsyeshme falenderoj Dorkasin i cili erdhi e pa dhe vuri dorë familjen time, për këtë e përgëzoj 100 herë, edhe i falenderoj. Presin shpeti për një thotë ka orë, jam shumë shumë 2 muaj mund të putemi brenda. Përveç përmirësimit të kushteve të jetesës, rikthimi i dinjitetit për familjet në nevojë, sipas Fondacionit Dorkas, është një nga rezultatet më të bukura të këtyre ndërhyrjeve.